TIFF rikthehet me edicionin e tij të 20. Agrondomi, drejtuesi Festivalit Tirana International Film, ka bërë gjithashtu me dije se ky festival është përzgjedhur në 29 më të rëndësishmit në Europë, vlerësuar edhe nga Academy Aëards. Dhe këtë vit kemi marrë dhe një të drejtë si dhuratë për ditëlindje nga European Film Academy, që TIFF futet midis 29 festivale më të rëndësishme në Europë për të propozuar Best European Short Film në European Film Awards, që është një gjë që do ndodhi çdo vit në TIFF. Për herë të parë këtë vit në këtë kompeticion janë futur edhe 3 programe të tjera. Është programi New World, që ka lidhje me drejtë njerëzit, me emigracionin, me problemet eksistenciale që ne i kemi problem çdo ditë. Është Divergent Minds, një program tjetër tematik që ka lidhje me problemet me aftësitë kufizuara. Parada për LGBT-n, edhe ky është program tradicional në TIFF. Dhe këto programe kemi futur për të parë në kompeticion këtë vit. Pas filmave të përzgjedhur si më të mirët, qëndron një kast seleksionues me orë të gjata pune. Thelbi i TIFF-it, pra ne dhe është vlerësuar nga Akademia Oscar dhe nga Film Academy, jo për ambientet e bukura, për tapetet e gjata, për seleksionin. E vetëmi avantaj që ka TIFF-i në raport me jo në Shqipëri, po në Europë dhe në bëdësh, seleksionin. Ne kemi aftësin të zgjedhim filma më të mirë. TIFF-i vjen vetëm me filma premier, të cilët klasifikohen si filma elitar.